Momentin e parë që e blejna një stabilizer është që du të me ditë se kush çfarë funksioni ka. Edhe dhe më thonë, edhe këto e ka një farë manoje që i thujnë Shqip, që duhet me stabilizu për me marrë video shumë të mira. Se ka mundësi që kur të bleni në fillim, edhe nuk e stabilizoni mirë, keni me pas shumë dridhje, edhe më nësh me menu që e ke bleni stabilizer të prisht, ama në fakt është që nuk e ke stabilizu mirë, ose nuk e ke balancu mirë. Procesin që kam e kallëzu, kam u kon i njëjtë goti me krejt gimbalat, unë për momentin e kam Ronin S. Pja nisu me njëherë, qysh e din që nuk e ki stabilizum, është mas pari kur kamera nuk rënd njëjtin vend. Do më thonë, nëse e len drejt edhe të shkën onash, i bjen që nuk e ki stabilizume. Stabilizeri i ka 4 hapa ku duhesh me stabilizu. E para është me qitë kamerën para mas, do më thonë me hec këtë plakën para mas. E dyta është që kjo që i thojnë tilt, do më thonë po shnal që ka me shku kamera. E treta është që kjo për roll, që i bjen me shku kamera qështo. Edhe e katërta është që kjo po që është për me bo pen, do më thonë onën e majt ose onën e djath. Edhe 8/4 do të më konë stabilizim për me punu kamera super, për me morë video sa matë mira. Në atë porën shkojna e stabilizojna nëherë kamerën drejt. Edhe e këshyrum se ku pëna vjen taman mirë, do më thonë këtë vegzën mëni me këthy me bo unlock. Në Ronin S do një me majtë qëto me dorë djath që me stabilizu këta kështo. Kurse në Ronina tjerë e ki mundësim vish mi bo lock tjerat edhe do më thonë kjo të rrim veç vetë. Që e majna ashta me dorë djath edhe shkojna e tërhikmi kamerën për mas. Qysh me dit kur me qu për para për mas? Nëse kamera të merë për para qështo, ti e shtyn për mas. Nëse kamera të merë shumë për mas, ti dush me shty për para që me a gjetë pikën 0. Edhe do me thonë tash, e afrojnë edhe pak. Edhe tash po doke që është në regull, edhe e bane këtë vegzën e shtyni pra për me bol lak. Edhe tash pe vreni që e para u stabilizu. Tash shkojna të dyta të tilt mode edhe e kthena kamerën për pjetë. Edhe tash shkojna veç e ngrejmë kapak me milimetra. Edhe tash pe vrena që kamera u bo në mes edhe dhe më thonë nuk lëviz. Që të dyja i kena në regull. Tash e kena tretën që është rolli. Edhe kjo momentin që të shkën onash, sikur në këtë rast, i bjen që pesha ka anu ketë ka ona majt, edhe ti dush me shty ka ona e kundërt. Edhe shkojmë të e ngrej këta onën e djath, deri sa kamera në rrën mes. Edhe dhe më thonë tash, kamera nuk po anën mo as onën e majt, as onën e djath, edhe veç e shtrëngën. E kena veç edhe njën e fundit që është pen axis. Kini me këthy stabilizerin në qëtë pozit qështu drejt, edhe kjo duhet me nejt në 45 shkallë. Momentin që kjo, kur të lëshesh shkëm prap në vend vetë, dhije që nuk e kitë stabilizume. Qysh me dit na a me shty para a mas, këta momentin që të kthehet në vend, i bjen që kjo pjesë është shumë e letë. Edhe ti këta dush me e ngre për mas, dhe me thonë edhe e shtyna qështu për pjetë. Që i bjen jepi pesh që sojna ma shumë. E këqyrëm dhe me thonë apërre onën e majtë mirë, nëse reknej mirë, po tash e këqyrëm edhe onën e djathtë. Nëse edhe kënej re, atër është në regull. Dhe me thonë është e stabilizume, edhe e qelë komat, e këthem prapë në të njëjtën pozit që shukon. Edhe e këqyrë dhe me thonë e testën edhe njëherë për fund. A është kjo në regull? Po. A është në regull? Po. E sjell për shembull edhe onën e majt, edhe e këqyr apo rre me një vend. Edhe nëse rre me një vend, atëherë dihet që e ke stabilizuar shumë mirë. Po na kena më shkuar edhe me balancu me aplikacionin e DJI, që unë e kam iPhone, edhe besoj që është edhe për iPhone edhe për Samsung. Hini në App Store edhe shkruani DJI Ronin, masi të instaloni aplikacionin, e çelni. Tani ndezni stabilizerin, domethënë e keni një pull çtu poshtë ku e klikoni, ndizet. Tani e mani një pull shtyp çtu derisa ndezën 3 pika gjelbërta edhe e bën një bip sikur çaja që boni. Ta shkojna e lëshojna Bluetoothin të telefoni, nëse nuk e keni lidh, e klikoni connect edhe ju lidhët. Edhe tash kena më shku te motor parameters edhe e bojna auto tune qëto. Kjo do më thonë e aktivizon vetë, e balancon kamerën se qka i vim për motorat ku me bo fuqimat modhe, ku me bo fuqimat vogël. Kryet shumë shpejt, kryet dikon për 10 sekonda komplet. Auto tune successful, edhe ta shkojna për masë edhe njëherë, edhe ja bojmë një balance test. Kur shkojna te balance test, e kena këto me këthy Roninin në 15 shkollë tani me kliku për balancim. Do me thonë, e kap një Roninin edhe e qëni qështu onën e majt ose onën e djath, edhe qështu poshtë ju kalëzëm për angle ose për content a i ki 15 shkollë ajo, që përbjen këtë rast e kam 15-16 shkollë, për një shkollë 2 pëse t'lu nuk ka lidhje, edhe do me thonë e bojna begin test, edhe e prinjë derisa të ban testimin.
Tash më një me lëshu gimbalin edhe kur t'jau qëtë rezultate do të më konte të jetë excellent. Nëse i ki excellent, dije që ke balancu super edhe you're good to go. Do më thonë mund është me kap me njëzu me vazhdu të ditën. E bëni qëtu okej, edhe mundi me hek telefonin komplet me shti në gjep. Tash për shemëll, mund është me qute poshtë, përpjet, onash, non të majtë, non djath, edhe e vreni që është gjithë shka në regull. Mundi me majtë triggerin të rëst edhe me kliku me qitë onën e poshtë me kështo, edhe prap me majtë për me qitë normal. Nëse kamerën për shemëll e kite poshtë edhe do me këthy shumë shpejt në vend, veç mund është me kliku shpejt triggerin 2 herë, edhe ju kthen në pozit fillestare, edhe do më thonë mund është me vazhdu me gjiru. Nëse doni me ditë edhe settingsa se që i kam kamerë për me bo smooth video, mëj me bo edhe një video tjetër, edhe nëse keni në eksperiment tjetër në mendje, mëni me shkru në koment, e këqyri nëse është për me bo e bëj, edhe shpresoj që ka pëlqy që video, nëse ju ka pëlqy bëni like, po që dënë me po ma shumë që si video, mund është mi bashku channelit, me bo subscribe, edhe na shihim në video në arshme. Peace out.